në Florida. Shqiptarët thanë se po vijojnë vlerësimet e dëmeve të shkaktuar nga uragani Milton. Anë tjetër, banorët që janë kthyer në shtëpitë e tyre kanë gjetur vetëm shkatërrim. Meteorologët besojnë se në të paktën 38 tornado që goditën zonën mund të kenë lidhje me uraganin Milton. Banorët në Florida janë ende të tronditur nga shkatërimi që shkaktoi uragani Milton. Oswaldo Cruz, i cili jetojnë në Grove City, po vlerëson dëmet në shtëpinë e tij, shkatërrim total. Ktu ka shkatërrim total dhe kaos. Si mund të shkoni në katin e parë, çdo gjë është e shkatëruar. Ktu duhet të kishte një mur, por nuk është më. Aty ishte dera e garazhit, tani nuk është më, tregoi ai. Shumë banorë të tjerë para syve të tyre kanë parë shkatërimin. Oswaldo thotë se pas kësaj që kaluan në uraganin Milton, po mendon tashmë për alternativa të tjera. Ktu ishte një lagje bukur e qetë për të jetuar, na pëlqente pamja, na pëlqente peshkimi, ishin lagje shumë e bukur, por tani pas kësaj eksperiencë duhet të mendojmë nëse do rrim këtu apo jo. Uragani Milton goditi në forcën 3 me era maksimale për 205 km, shton se zyrtarisht numri i viktimave mund të jetë më i lartë se sa i aktuali. Tampa, që ka një përqendrim të lartë popullsisë, u kursye nga goditja e drejtë për drejtë. Meteorologët besojnë se të paktën 38 tornado godita në zonën që mund të kenë lidhje pikërisht me uraganin. Deri tani në Florida 1.9 milion banor nuk kanë energji elektrike dhe 260.000 banorëve të Sankt Petersburgut është kërkuar të zgjejnë ujin.